Po me, po me gangun, me gangun, si kina mobetet? Gangun shumë mirë. Si po live me ta? Pa si nuk, nuk hy. Se rasti se valla, kam punë të mia, fajra as me ty s'kam hy, bu. Ti tuja, të të mia, se cili ka punë të veta, bu. Ama se Klevi nuk ka quni keq, për shë punë të veta, për këtë kena rëmë që. Po nuk është se s'kam rastis, jo. Nuk kam rastis me në ju live. Pa dhe s'bë me ju shpesh e bën TikTok. Ja për shembull ke nus. Ai bën mua vetë kur s'bë lora, unë do të hyj shumë shpesh e vlla. Ai do të hyjë ku atë publiku në këngë në sen. A ke pa Noiz një herë në video në por. Hyni i ditë 2000 vet kishte, i fut njërin unë, i fut njërin e shoha Noizin 500 vet. Futa njërin një rumuni bullgare të botuar, unë të bot mi vet, Noizi mbylli live. Ishte live Noizi. Orë për dje më rëmë shpije, 2000 vet kishte në live. Hyna në live, hyni fadroma. Hyna në live kisha një super pjo të botuar, go plak, shiva modrën. E po si të gjytacioni gifte më vlla, o pas ke gjytër. Faleminderit shumë. Po na gjeni njëri një parfum, mos ja shihni. Po s'pa lë këtë dënim më vlla. Po ne dënim më burr. O plako ti thjesht me bë muhabet me mu ke audiencë, o budalla. Po s'ka punë muhabet, nuk je me leke në live. Ai në synë në mvari kar. Si shi motrën pirë. Jipim në gjë o bish. Unë kam bë të famshëm ty. S'ka do të rënë xhepi shif sham. Ama men kur merresh në telefon që më falenderosh, faleminderit që më respekton. E ika unë po, po hajde natën. O vllai natën, natën. A beso ti Krista? Jo, jo. Rob shpie ke qenë i pari që më thoshe bravo që më respekton. Unë kam respektuar nga të parët ty më. Po ti në motor ku kemi me mua kam pas audiencë plak. Më vdek familja, unë kam respektuar ti pa audiencë fare. Ne më ke respektu pa audiencë, na kanë sy pa audiencë, kam pas audiencë në plak, po s'kam pas. Vllai, s'ke pas si shke tani. Kam pas ka 10 mijsha, ka 20 30 mijsha. Po bro, këtë po të them. Kam qenë 5 mijsha, në 4 mijsha. Ja, ja, 5 mijë si ke pas kap ti. Po pse motra tek pulli kam pas 5 mijë të tregu burgun pa hy mas nga ju. 5 mijë vet. Ka pas budallaj, ka pas. Po të tregosha burgun e burgun të risha mbes korridorit do të tregu këtë çunët në burg. Kush është është s'bëhet kurioz. Jam i kam qenë i vetmi që i shija më dhe gjithë me telefon në dorë. Kam bërë një vit burg për telefonat në Francë, valla. Po çfarë ishte njëri që kishte ndjek në bravo, sa kam qesh me të. Ishte pjellë rob shëre. Çfarë ka, po unë thosha e kemi vite mu vërdall. Çfarë pjellë më se të gjynën nga mbrapa, valla. I le që shtu ta fusin nga mbrapa, jam pjellë rob sa. Ka do vlla, valla çfarë plana, Jo, jo, se ashtu zgju kush kollaj ti se rrot kari. Po jo, se të gjujnë nga mbrapa, se të rritë çup. Po jo, se nga mbrapa të gjujnë ti po se leti, pse budallë. Po për çfarë e largova do çka ky pjell modër vlla. Po fajr, unë shoh në sy më burr, unë e di çfarë. Po Klajda Jashari ta shiva rracën. Ti je budalla plak. E. Po as ke bën ai punë vlla, mos duket që nga ekonomia kam marrë vesh. Nga ekonomia s'kam ra. Çe do marrë, çe do marrë. Po me reklama, jam të punu me Morlana. Po qa reklama, se reklam se mo kush lek të jo pish. Po, Batman e rriti, bravo. Qa reklama, shkoj je? Për ditë më bëj reklama, shifi story në Instagram, as nuk e follow. Po në Instagram? Ma ke Instagram? S'kam asnjë follow, i kam hek krejt. Pse, edhe mund ke heqa. Po i kam hek me kohë të ju në vlla, po s'moj asnjë më shumë. Na, po të bëj direkt tani e bish, më bë. Qa, follower, ma hek follower, po s'ka gjë më vlla. S'ka gjë, kurse me ti kam 55.000 të që mi e gjen. E bona Xhemal, më bë follow, Xhemalo. E, po, a që Instagrami, a, sa që ka story, ro? Pasha kokën e kalamajve nëse nuk më shkon mbi 120 mirë. Mirë, që që tash, pa pa 120.000 të t'i kaloj 8.000 vetë në live. Për kokë familjes, të tani nuk e di se dy, po 4 orë kam që kam postur. Okej, hape që se ke mbi 50.000 të t'i kaloj këtë njerëzit. Zëbe që mi kalon. Jo, tani se kam bërë reklama, nuk shko 50.000. Po e po të Jo, jo, 30. 30. A jem rregull. Pa në mësë 30. 30, 30. Po jo mos e kam bërë reklama, s'kam udhë një gjë, një, kur udhë një gjë të bukur shko. Valla, për i orë më vdek familja, kur udhëtoj, për i orë i kam 90.000. Për kokë çunë. I orë, i orë, 90.000 story në Instagram. Kur udhëtoj, ose kur bëj një gjë. Ka më si, jo, valla. Unë ishte të cami Po kam 600.000 më fire, po. Pa ka të originali këtë, ja. Pasha kokën e kalamajve krejt origjinale. O fire, ma kanë mbyll dhe një, në gjë të tregoj për punën e adresave. Ma kanë mbyll Instagramin me 221.000. E di, e di se moj me. Kur para se më marr peng, a ditë që jam marr peng, ma kanë mbyll dhe Instagramin në plako. Te atë ditë është lloj fatkeqësie që. Rëpi Instagram mbyll dhe peng po e po. Ja mo, Po blero, më të jenë parfum Po prapë që do, të ishem po viral të hakari dy. Ishe viral në TikTok. Jo, hapa Instagram tjetër, ky që është i ri, edhe kam shku, krejt follow që kam më vtek familja i kam krejt origjinalër, strerë. A mirë ma mirë sa ndej diku sa Kurse në TikTok ma kanë mbyll me 120.000, me 120.000, ma kanë vjedh me gjithë lek mren, ma kanë mbyll me 800.000, mrapa 780.000, fiks fare, 781.000, fiks e fiks, ma kanë mbyll. Kam hap tjetër, ma kanë mbyll me 640.000, e kam tjetrin akoma me 541.000. Original creator. Këtë ma patën mbyll herë, me zi e ktheva, pagova 5.000 euro me Po stresi, sa mund të shkruaj story stresi, se ka 900.000. I shkollë stresit, 150, 200 mijë euro. Shumë vlla, shia, Po tek familja kur bën një gjë i shkollë 500 mijë euro tani po lem gjë. Noiz, sa mund të shkruaj Noizit? Noizit me bën një gjë i shko 500, 600. Shumë. Pa mirë se kanë punu në Vllai, e një gjë vllai tat, i shkojnë për arsye fare se janë të vjetër në Instagram, i kanë njerëzit follow krejt. Po, po i kanë origjinal. po. Ore, Si ka të cifra, vëllam, TikTok nuk shko story 40, 50 mijë, ka pas shku deri në 80 mijë, 100 mijë, Po varet, të bëmë për shembull s'kam postu kurrë një time story në TikTok. Postoja në herë këto lojrat, po i ke pa këto lojrat të bësh hakara. Sa çka dhe? Shko te 40, 50, nuk e Pa kalon. s'ka shansa vlla, mund Mos s'ka tek familja ta çoj me fo, po tani ti mos beso, por unë Po si ka mos i urri me ka 20 mijë vetë në live, më shko mu 30 40 mijë, ti çka ka 40 mijë ty, Për kokë me 1 mijë familjes, vetë në po live. kam 600 mijë follow, unë o plak. A jo më vlla se për punë i kam unë aktiv follow se si ka Po kush. tani i ke boti këto follower të shqipidha Ka lash shqip nuk të që jam rrotkari jam unë, Po, plak. me tham shko 30 mijë me ullë vetën, 40 mijë, ke, qa i shko? ke, po pra i Ka ke. pa- Instagram ma marrë ke mua, vlla. Instagram ma marrë ke ma mua shumë. Nuk po krahasohesh me legenda. Po maj me telefonin mirë se do t'i gëzoni. Që i bon? Ah, Po tani janë gjën. O Asian, myte, erdhën Asian të pasha kishte. E pare pra qarë, por Asian në Londër. Erdhën çunat e Asit, mushin pluma është Asian. Unë mama do të luajnë ti mua. A di si janë është Asian? Kasapa. Ec, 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 mushe, o Asian. O Asian, myte par zotin. Vesh e për e Hasi merë janë shët loj. Hale çuna, like dhe share, like dhe share. Kasapat e Hasit. er. Po dënar, sa i shko story? Me skarë. Po bale me TikTok edhe të mos e shirë. A ja, burr, ja se, ja më burr pak, jam unë me TikTok, dalet e Po proj. s'do ma fut çunin TikTok? Po pati shef le të futet. Të do aja jo shoku. Do dalë shasë të rrugë, mos e shirë. Po, po, ec, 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 të ti gjeneroj e fare. Kujdes se po na marr lojën, kujdes. O çuna s'ma mo 2-0, s'ma morët i lojt, i foli lojë si Air Fire. Hale çuna gjithë bashkë, like dhe share. Halo. A Po se Fire, bëjnë e kardhik. Sa veta ke live e Fire? 5000. 1900. S'ka shanse, burr. Pita shoh të. Edhe me bast. 8000 pas kam e rëp shtëpi. 8000, Po, çuna. 8000, 8400. O çuna, hajde një cak ne, 6500 unë. O çuna parfuma, o E, hasi. çuna, gjithë parfuma mos lëni me më rreshë kjo. Ta prejnë besë shtë jerë, që gjo fytyrë kam edhe. Kur po takon e jerë bashkë, shif në sy në sy. E vazhdoj me Kozakun në live. E, po si si na takon e jerë bashkë, legen muti. Takona, më vrej, kaj, nuk përsina me të TikTokun, o vlla. Erdhi drejt, po unë qatë kam bërë, se unë të kam Jo, respektuar nuk të përsina finë me të të ramun TikTokun, qafti nuk jo. përsina, am ke pa mos i rri vetëm, o Mili. O plako, në gjej sekond, unë ty s'të kam ra një herë në qafë, vllai, as të kam bërë Ja, gjë. vërtet, është, unë kam gazu. Nuk e ra ti mu në qafë, shumë, se në që me të Ti ke thanë, pjesë s'kam ra këtë ti mu në drejtë, qafë. Unë kur Sa s'kam rrim bërë që gjë. ma mirë distancë, ma mirë distancë. Distancë. Ma mirë distancë. Se pastaj afrona, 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 zina bashkë. Jo, jo, nuk zihemi me ty, unë veç mos na Jo, shaj. pa afro, më afro nga afër, zina dalin intriga gjona. A Jo, s'keni po po mo kështu në lojë, në stan çapo një lojë, luni me lojna. Çe lojë? A kështu. Kështu po çapo një lojë kështu. Po di ç'a bëni, bëni grup. Trejt, jo mos kam hy më aty, po jo kam e hy më. Në trejt, po më. Ç'a fiton lek aty, ha? Më rëp shi fito lek. Po me fitu lek ti s'rri këtu me mua, Po, shumë. fte, po s'kam net më 2 muaj, unë atje kam net, kam fitu lek, i kam shirë. Po, po ç'a s'po Mos vë. tek familja fito lek. Unë kam fitu herë, tani ka dhe njerëz që kanë humër, po lozë si budalla. Po unë kam fitu. Po ç'a s'po vë kima që unë ka lloj aplikacionesh. Me rëp shtëpi trejt, do plako ku. Po mirë më Po, vëlla, jo, me se shit adres grupi. ke qynë në burkut këmaj me në Francë me 500.000 followers, o vëlla, jam t'ju kalu në ty edhe Dionis Bibi se ka 7 vjet në TikTok. Unë gjë, unë gjë, ma pishe ti. Ti je plako për momentin je më i forti. Jo, për moment, kam 4 vjet. 4 vjet na rruf shkarin ti po. 4 vjet nënë e motrën në TikTok është shumë vetëm Ti ke 3-4 muaj që ku kam iku unë, jam Ka me sot me 50.000 veta në live, mas një muj më shet me 10.000, mas 3 muj më shet me 40.000. Ti qine i pje dajp aty dhe kaq au. Do gjo, kështu bëj unë kisha. Këta audiencë ti, rri vetë Po vetja, në gjë kari. tjetër ti. 500 veta Po në si gjë ti. tjetër ti. A shkove me Klevjen, ti kishe 15.000 vetë, s'kishe më. 30. 15.000, a kishe 15.000 30 më vdek familja. kur? Me Klevion, 30 Pa. këngë. Jo, jo në Dubai. Jo, rëp 30.000 si ki pas në në motër. Pasha kokën Po e si kam qenit, po. po. 27 thuj, nëse dhe i ka pas. Na, Mu bon me Klevjen, sa mund të kem. shumë mund të keni, jo, 50 gërë. 50 gërë ti me Klevion, jo. Ti llojën ta luj me që të të ike truni ati. Jo, jo, kjo është gangoj. Qa? Ti është me dërë. Në mos e shumë mirë, Klevion me net me dërë. Jo, sot në drekë ti. Mërë kisha, po sot në drekë kisha 26-7.000 me atë pillin. Nesër do hyja ajo çuna do bëhet twerk. O çuna, tash normal mos e kanë pas ka 200.000, se dhon me lut ma rap, kam keni po kulos ma rap, më shko lojit 10.000 e ma e kusur. Sa Pastaj rap ka janë pas Alex fuqishëm. Isha bise 400 Arap janë fuqishëm, arap rrinë me ka 500.000 Isha, veta, ka 300.000 Alex veta. Isha është më i forti në TikTok. Or bish, nuk e di unë se që kush ka Po, pas, vaje, unë ja për vetën blokojnë tim, accountin unë jam për ditë, 4 po. vjet që unë maj këtë Shqipërinë me audiencë shqiptare, 100%. Po Mos po maj po, marra. po, po me lojra, Mos me rrasë po tjera. lojra ke 40.000, 50.000 live, 300, 200 k, 100 k. Ka bë live Po, me shqiptare, 100% është. 200 k o plako, disha do thot 200.000 veta live. Ore, X, ta shiva motrën ty me zero followers, ta shiva familjen, ta rrej motrën me kartë, ta shi motrën pjell. Sa je si pjell ropsha. Po jo, po lojra s'ka pjell. Nesër çuna kena vozin, nesër do fusim atë tjetrën. Valla, po kur do nalesh me këto kardhiqet që tu po? Po sa do bëj unë valla se mi martum, kur të martohem, mos i puna jota, dhe as bëj mos i rrët A kaj. do keme keme nal në herë. ti Mos keme bëj si qenë- karmo unë prish, mos e shirë. Në rëp shvjen jetë private, diça çuni e ky budallajo. Normal Me më pak, do. me pak atë privat, me rëp shtëpi është. O plak, Nënë mu ka motrë nisi shumë tamam. shqiptari i Maqedonisë para një 10 ditë, 2 javë, Po, bujar. ka nis 1500 euro me ble telefon. Pse? Si kam met me dy nipat e tij në Belgjikë kanë fjetë të shtëpia ime. Vetëm se ki majt nipat e mi tham shtëpi, se erdhën prej Gjermanie me neti natë aty i kam thonë hale te shtëpia ime. Vetëm se keni me nipat e mi, më ka çuar 1500 euro, ka thënë blej telefonin. Thonë s'du ma blej telefonin, muaj bëj çfarë dush, më tha. S'kam unë punë jetën reale, jam si të një ju, në plak. Në rëp shtëpi jo mos e çun tamam për kokë familjes se çuni mirë. Po do ku unë kur e shoh që bën e që ta kuptoj se këtu del nga vetja plako, se unë e kuptoj se. Po del më dhisa është puna. Hapen dhurata tamam më fare. Fire jo plako, në TikTok për momentin. Hapen dhurata tamam. Nuk ka pjell nona me i dal para, jo me i bëj qepin. Kam strategji, unë kam strategji, unë o plak më Nuk hec. ka plako, po gjëna të Unë shmend. mashtroj femna, tani mashtroj. E mashtroj. Sa i përnemi nxjerri lek, unë kam tjetër shtu prasin njënë, është super pjell, shkoj aja 500 euro nxjerrin tanga. Unë me tallët i rosh pull bythve. Ja 500 euro, më t'jap edhe 1000 euro, më ja dhon karin gojë, më shpërthuj live-i. Jam i shmenë më në plak. E që makinë ke kozak? Që makinë ke? E ke më me qeron duket. Edhe kam çelë, që teta kam më bishë, sa që tet më fal. Ka dhe së parë. Bravo të qoftë. Rob të më dhe thuj që dush në Shqipëri rrita mas i ka daf ky rob si ka e shpinë e ka të veten, makinat i ka, gjëra të vogla, në gjëra të vogla s'vun, se tash ne i lek mas ka ky, jo se ka të rrend, po, se ne i lek pas e ka. Rëp lek masa me pas, rëp kam la lek o fire se me ble 15 Në shtëpi. Shqipëri jo çuna do të më unë unë, në Shqipëri s'mund bëj dot Po unë fire, se s'më bëj gjitha si them kar. vetëm i llaf, edhe ngulit e shtu në kokë. E vesh për lek që s'ma kari. Kari s'ma. Ma na menja kozak. Rëp pun lek shki llafe. O nënë more për lek që s'ma kari. Rap të madh mos për ma gjëra marrin. tjera, e, po, Jo, vetëm shoku, e kene i lek në gjenje, kene i lek në gjenje, shpinë e ke, makina ke, me ongër me pi, ke stakari, që kaq. Po ç'do Me i lek- njeriu më shumë në jetë? Ha? Po ç'a kërkon më njeriu nga jeta? Këto kërkon bërë. Po bisha, unë po të them në Shqipëri me kam 50 pjellë euro në none, muaj marrun. me kam pjellë none në Shqipëri, me ul kokën, me kam pak pjellë some, e bani jetë mirë me ata audiencë 2 3000 vet, 5000 vet. Po unë për shembull në Shqipëri s'mund bëj dot si Karagjos, ashtu se Shqipëria të han, të ha shteti, të ha njerëzit. Shqipëria është e keqe. Po valla, ti Shqipëri shumë shpejt ta hash kokën. Te ke Po mirë më ta ha varikarin apo. Ta ha më kur s'ka gjë. Shije. I do hash kokën do ta hash. Po Po se. ta ha më kur s'unë e di se pak a shumë se Nga momenti në moment pritesh. Po na. Se ke informacion ti. Jo, më jo. S'ka çfarë më bën, mu maksimumi më vjen në Spanjë, po, plak. po, po, datë, si si e merr për keq, është budallak. Jo, mu Po, po them, maksimumi mu Gjo, vjen në gjo, Spanjë. me trurin që ke ti o plako, të dalin e i pjetë rob si ai mërëm. A kupton dhe të merr në qafë. Po lene më kështu le të dalim, po që shi motrën, Po, kam mallin e këtë po Spanjës. them, o plak. budallë, këtë. Unë kam mallin e Spanjës, mos vjen e mërshë e Spanjës, që t'hallë kam unë. Po pse çka ke bën në Spanjë? Sikur e kanë marrë Aronin larg qoftë, se e marrë mas disa muajve, shkon e marrë në Itali. Vetëm që të frikën e kam unë. Po Spanja s'ka dënime mos ta i Po kari. nënë e motër një vit burg, bolli bëm. S'ka plak, ja fut shtetit ke zemra, frikën o plak, mos kujto disiplinë kullaj. Unë po që se shputëm nga TikToku, që una dije se që kem ka gjetë. Vinë të mojnë ata plaka, pap, çojnë atje në Spanjë, hajde thot, përgjigj si ti gabimi që ki bën natën e mirë. Po pse i tregoj live ti këto gjëra? Po jo më pa e din do, po. Po gabim E për di më këtë. kisha din krejt. Po s'ka gjë, mos ma ka, unë e pres. Unë e gjë se e pres, e kam bë domin e pres. Se që ashtu sa kupton se ku ja fut tjetër, do të më marr parasysh gjonat. Ose rri varikarin hadajak, ose rri degjenerov. Se s'po tjetër bisha, a kupton, boksier boti, tak tak djali i ri 22 vjeç, s'di sa ishte ai. Pip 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 pip. Trëllosë shumë, kur më trëllosë. Po çfarë Ja, pune kishte me futo, ty ajo fajër? Po ka të marrë por të pash, është në rrugë, varikajnë, se sa që më tha gjonë vdek familja, po ishte të po keq. I fola, unë varikajnë, që shto ma, e, e, thash mos më shifera, thash mu që shto, e. Ja futa më shpull, vup, kryra shpull, mu kthy, grush me ta, bap, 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 bap. E i thash i kam qirë, do rrit bëj grosh, unë thash, mos jam, s'kam marru në i sport boksi. Pas e ndalu policia që atjere, pshivi. Po moderatora, po çka ka njëri të bë, më unë bllokoj, ju shbllokoni. Po mos më të ra fama. Se Kozaku, kush më Kozaku, a? Kozaku hapi nam se kum ka qu mu rroba në burg Francë, atje në Shqipëri. Pa qua si gjë, i kam qu rroba e kam një mu. Kush ka thënë që të kam sjellë rroba më? Nuk se ke thonë, e kam një mu. Më vdek familja, s'kam thënë kurrë o plako. Kam net live me ty po më vën, ndihmë tha jo, me të nejtë hapë. La më tha moti bica kostuma ato të dakës. Pa i ka Kozak është le, faleminderit, zë se vi puna. Po mi më ka rëndësi që unë kam thënë. Ato kam pas mundësi më plako tani, ç'a me bë? E ja deshëm që 500 euro, 1000 euro, mos të mërë vlla. Ti kam çuar 500 euro. re. Kur më në burg Francë mi ki shu për Në Francë, në Francë. Francë mi ka shu tjetër kush, e me ti po shpyr të ditë. Po, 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 të kam sjellë unë një herë tjetër, kujto. Ja ero pas si lloj herë aty. Ve, ve, Ja te menin. mu do si lloj herë plak. Po po ma ta lidhi shivën, të degjeneroj e fajër, ta shkatroj çat karrierë shumë tut që e ke, angjove. A jo. Angjove që je piçkë e risku vogël pa të do lozësh ti. me mu. Mi fut A natë. kupton, nuk mund të lozësh dot ti me kapetanin e TikTokut edhe se Ja të bëj me dënim më pisha, bëj me A me e di që të kam pjellë unë. A ke ti, po. pyll tek A e di që ke qenë fan si im. 7400 veta. Ti, a kupton, a e din vetëm kaq që ke qenë fan si im. Po, o plak. e vërtetë është. E vërtet pra, do rrish ti fans tani Pas jetë. pan, pas Fan si më im do rrish Para fans. se më bë me famë të kam pas pan ty. Ej, do ta bëjmë kështu një sekond. Do ta bëjmë Bëj kështu, po të dënimin. merr familje, po unë ma unë do ta mbyll live-in. ZBR. Sa i ka ra fama bastës sa me 300 vet live kështu po. Sa legun e ka që me miliona euro. Se një rob i mirë o plak. Shumë e vlla, me aqju gjithë atë lekë me net me 300 vet në live. O vlla, kam 4000, 7500 vet me njerë familje. Po unë po ta mbyll live-in. Po. Ti po ku pa mbyll live-in. Tu Jo. po s'ka. Ja, ja, s'ka, ja, ja, mos e pa legen. Ales nuk gjej gjë se 2000 vet në live Do pi kjero. birë me ex me rob shtëpie. Kështu. Po, pa ndalu. Pa ndalur, më vdek Okej, familja. unë po uma do ta nga live-i. Son s'pi Okej. birra. O çuna. Jo, jo, dënimin e ke do gjush avion tjerë, ç'a do dash nga I live. Fabiano, i ke mos na çaj karin, si je, si Ka je, po mos na gjithë çaj ato lek karin. ky vlla, 13 veta lek. Hajde çuna, degjenerojeni Çuna këtë gjithë piçkë. bar. Po çuna gjithë bar, çuna mos më lër me dal. X, M, M, degjeneroje këtë legenin, të degjeneroje kur Po kjo. kozet. Po na qa karin, të na bë kam kam. Aty takohen herë për ballë bashkë. Ja po Pyet shirë mu, të shif na herë, se na ke qa karin. Shef që shtu, atë shif herë, porra kar. Atë shif herë kriminela, ma që të vinë therin në fyt ata. Thi kam fyt pa shakishin e lashit. Me anxhar në dorë. Ta tregojnë se sa frikë ti. S'ke pa ndonjë tip. Me anxhar, me të gjimu koma komës. O çuna, kujdes, kujdes, çuna, mos ta marrë lojën. Kisha lashit. Kujdes se çuna si të mbyll live-in. O çuna, mos më lej ta mbylli live-in rëp. Mos më lej ta mbylli live-in o çuna, me rëp shtëpie. Ha mo por hele, por 20 lule duan. 20 lule duan çuna. Jo, jo, Roni, jo, Roni, jo tani, jo tani, jo Na Roni. da ta tregoj unë, Jo o tani, çuna, jo tani, 20 jo, lule, po, 20 po, lule, 20 persona ka i lule, 20 Roj. persona ka i lule. Krejt pash, krejt pash. O I qyti PM-ja. vetit, s'ka gjë se jam urëm ne. Pasha kokën e familjes si kam qyt vetës. 16 Ma veti persona se ka i do- lule, jeni 3000 veta live. Lek, shte lek kam ja fut naft nesër makinës. Mos më leni ma mbyll live-in o çuna. Hello. Hi. Ta hong shapillin. Hale çuna gjithë. 9 lule, 8, 7, 7, 6. Mos më leni me dale çuna sa është tërë prap. Mas nëse du me dale për të më lejtë edhe pak me ju një gjysore. O çuna gjithë bashkë. Ma merr reaktim gojë mu qifsha rëp frost, qifsha familjen. O çuna në herë dysh. Mos e leni bën një 2-3 vetë, mos më leni me dal nga live-i rëp. Se e ka me dal nga live-i. Po unë, ma po unë mi këtë pi birë me ex. Mos më leni me dal ju rritë zoti familjen. Mona, çuna, mos e Mos leni leni 3000 veta ta, live. shi sa i Gjuni shëmtuta është. Shi sa i shëmtuta më vllai, ka ly flok, shi çka ka bo. Kam lypra se jam më i famshëm i planetit, normal që edhe do O, të shia modën është Shpejt keni qenë fansat e mi. O çuna, kujdes o çuna, se kena me dal nga live-i. E kena me dal nga live-i, mos më leni me rëp shtëpi. Tani gjuni çuna. Tani më herë dysh. Nduriz. Gjuni. Prejnë Gjuni ti i ke besës, truni. Gjuni ti i ke truni. Qa më them, thash, ku na ha karin erë. Anxhover. Anxhover, jetu los me Kozakun, erë. Legen. Urt. Urt. Qa Kozaku, ti ka Jetu los me vdekura, Kozakun, shumë, jetu ti los me pjesë legenat e njeri. TikTokut. Kur të lozësh me mu, E po ashtu si game valla. tu rri si burr. Flok ashtu. Unë më rri mu si piç. Piç djalë. Ti vënon, ma duket si gay o çuna, ma duket si atë italian. Daj, për favor. Tani do ta pi birrën me ex për PMN. O çuna, gjuni dorez, o çuna, gjuni më i dorez si amorin. Gjuni dorez, o çuna, gjuni në dorez. Gjuni në dorez. I gju vetë, zbari kajnë e morir, do të me mbyll live-in. E gjunare, shi ja rob me mbyll live-in, o burr. O çuna, gjuni dorez, i dorez, i dorez. Gjuni. Do fam ky heke kejt. Pare për t'ja morim lojnë ta hekim. O çuna, gjuni dorez, o burr. Nina, o sa mirë që nga që kjo. O çuna, gjithë bashkë, gjithë bashkë i dorez. Pa gjuni dorez, më vlla se kena dorez, o çuna. Gjuni më i dorez, o çuna. Po dorez më një sekondat. Dorez, aha, vari kaj, na e mori. Na e mori legeni. Na e mori. I gju vetës, po ti gju jo vari kaj. S'kena njeri. Me papën e Por s'janë, s'janë. S'ka gja çuna, gjithsesi o rryt zoti. Edhe live-in, piç. E ka ra shkardhat vari kaj. E ka kush ka ma të vetëll, ik se e mbylla, hajt. Rob, ta ke për ta mbyll, zuzun e Ta bërë. mbylli pra rrët kaj, qa, ta, A ke me hy më të losin prap? Jo, si mon, pa e mbylla, si mon. Mbyllë pra, kaloj nga. A e bëjmë tre lojsh? Po A, tha na PMN-ja. kemi rob. A? Prit marr leje Po të tha një. baba, po tha baba, thuj po tha Juli Cezari se kam bo tatuazh. Si Po, ja, shqipe po. mu. Juli është gjeli mirë, Juli ma ka dhënë një telefon, ma ka bo dhuratë. E mbylli vlla, atë më dhënë një mundësi po deshe. Ti jap një mundësi këtij tipi. Vari ka, jo po e mora që tjetër do dalim në këtë mund, unë dal. Mi Po e pra, mora që mi, tjetër. ape pra, ape. Po, po e mora, Digjeneroni po e këtë trajnoj. piçkën. Digjeneroni Po e mora, këtë po e piçkën, trajnoj. mos fol me për Digjeneroni Kosovën, në barikatën. piçk. Mos fol me Si e për ka Kosovën, në piçk. Kanë ardhur gjyqat e Ka marrë Kosovës. kakë të vërshë për Kosovën. Ma edhe shë kena me i bë, Ka dhe lejë ta jena dhëmë prej si që Kosovës. gjithë bryshkare. Po mytën me doli një kosovar me kapshët piçkën në vlla. A ju duket i fortë? A ju duket i fortë me kaq frikë e keni me i shif Jo, jo, shamu. si duket i fortë për të bëjt dëm unë. A ju duket i fortë pa dam, qa dami i bë mërse të mushi Rob te këtu moto markosi kum po të tek hynë të familja, bëjt as dëm. i dhej Tek dëm familja. As i Rob te dhej moto dëm. kum po hynë të bëjt dëm. Rëp të qa dami mërë, të s'ke ranë umë leshti mërë, se ta tregoj Aha, unë ta dëm. t'ja mbyllim t'ja mbyllim zonin në plak se vjen era gojës. I vjen era gojës, o çuna. A keni mundësi t'ja mojmë që të lojë, o çuna? A keni mundësi? A keni mundësi se po e mojë ato të nga loja? A është intrigant ky më burr. O çuna, kujdes se dy. Ashtu është, vjen zor dy. Pa nuk të vjen zor që ke bë, si si e ka bë fytyrën më me nerv familje. Je edhe bab dy kalamaj shumë vlla. Të kesh çik prezente, po çfarë është e kështu hek vetlla, lyf flok. Më do kari më dha, me hek dhe vetë dhe me ly dhe flok, të se më ju më famë shumë. Se botë, veli më vath do. tu o vlla dhe një ke Po do vejmë edhe dy vath me i vënë. TikTok o koz. Futja i TikTok Universer, që ka të thonë TikTok Univers në erdyshtët, TikTok. Çuna gjë pa, gjë pa. Duke se po vjen TikToku, do ikësh si Kujdes se janë piç. pa besë. Janë Do pa përtasësh o fajër që je piç. Me të madhe, jam piç këtë thush. Po mirë, po ti do thush, do thush se jam dëshim. Ja, bash pak. E, pra, po ti pa ty çka si ti ke ik vet, lat ke dy flok. Edhe po. Angjo, a shë si kanë dalë çto damaret, a ishe? Ka dalë policia që ti posto blloku. Ku t'ja ka i për policinë, më burr. Ku t'ja fus katër Po birra. çuna lule, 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 çuna lule, 30 lule. Vari ka. 10 lule, si thash 30 lule. Hajde çuna gjithë bashkë, po umi çuna. Për Noizi me ta kalojmë trapë, i finale. më qift motrën Noizi ty, pidhë rëpsh. Ai mos je fan si Noizi ti valla. E, së nërë ty, shmytja e era pa ma pash kishën e lashit, ma 200 A rëpë. a e pajtu me Noizin? Po s'kam pas në jërë në gjë me Noizin, valla, shpun kam unë me A Noizin. se ke pas asë mërit më me na. Luan, më vdek shënë, ka si lloj asmëri jero. Futja i Luan, Çfarë me pra. ty atëherë valla për nemi nonën ai. Pa le më burr vari lashtë. E bori viral legeni. Po ka dash famë, burr. O zot sa e mirë Futja që ka pa që ma i Nina. si Luan, pash kishën e Nina lashit. La Loca. La Futja Loca që Luan, nga ti i ujë kjo. troni ti piçkës. O Ina, where you from Ina? Lina, Nina. O çuna, mos e leni rrit zoti familjen. Ta kalojmë finale. Ta kalojmë finale o çuna. Ta kalojmë finale ropte motra. Si gjujnë tash e fema? Se për ne jemi kënaqur, ne eksituan. U këra shqiptar, o ka flisha, të kërkoj falje, tho si e huj. Të rrit zoti familjen o zot. O qa gabimi bona mërkar. O çuna, jeni gati çuna. Qa ti qa thot feje është. Fire. Oh, ne morë. Fire. Ma merr kari goj. Marr vari Kars. O fire, o Marr vari vari Karis, po ti Ai jep disha të të bëj. shimere. Ai disha të bëj. Jepi karin aty, janë ti karin. O legend. Je vari O Karis. të fuskarin gojën, o Ja, të vari shimje Karis, të po, u marrë me po, shta legenat, u bë me ta kur, ta mushi pluma glloku, tek fan. Kujdes se ta karin ky çuna, keni kujdes. Keni kujdes mani karin se ta karin ky. Keni kujdes çuna. Qa i qutë më legeni? Pa më qytë për inati mu mërë, vdek familje që më qytë për inati. Jo si ka qytë fake. Çfarë atë mo bë bë. Shtoni me i dorez o çuna, shtoni me i dorez rëp. Kush ka dorez? A Luani që. Kush ka dorez çuna, dorez, dorez, dorez. Dorez o çuna, pas desha ma mbyll live më vari karin pa hajt që ishi motrën. Na fikur rëp. O çuna, shtoni dorez o burr. Jo mos më jap për shlojnë. O çuna, shtoni dorez, ama shtoni dorez, se mund t'ja morin. Shtoni dorez mor burr, se mund të bën dy tre vet ja morin. Shtoni dorez o çuna, dorezën. Po shtoni me i dorez i shifsha motrën, kush e ka i dorez? Ti vari karisti. Shife si e bo, shife si kush di që eri dje gojës. Bab kalamaj shqip me vetën thekme. Si zje zor, ka s'kam desh më thonë. Si zje zor, o vlla. Jane ma laj karin e mori. Ta, a do me të rraf prap? Shi ky PM-ja Luan ja ka qi motrën, lutovi dhe galerim. Po ti ja marrë në gojë normal, normal si t'ja marrësh Po në gojë. PM-ja, është i Po, Luan me gojore. tjetër që është me klysh rëp. I A bani do ma gojore. qysh dhe atë rëp. I bone Me gojor, o klysh, vlla. ta plotësoj galerin, aman rëp. Ja shkardhef sha motrët në pjellën se ma ka inatin. Ai se më gjuhë për inatin vdek familja. Qa pilli që kjo o kar. Që nga tip transi. Po Që po kjo ti shih manera. edhe tranca se ti je manjak o plot. Më qie edhe ty. Më mbrukarin se shko me shi edhe Marë shihesh. boss se ta shi Ja, rroka. familjen, ti shi këtë rëp, ta shi njerin e motrës. Kalon origjinë Arrej tërbu motrën me vari kar. kas, tërbu. E se do ta mbyll, e ka E, pari gjë këtu, tani gjë një minutë, gjë një sekond, prit të hapim dhe i loj, do t'jap dhe i shans, 2-0. O po Jo, Maja, jo, po s'ka, po ma dhe dhe i shans, po unë me ti të pish birrën. po, e birrën a kam për ta pi me hajde, eks jep, për hajde. një minutë. Ta pish me eks, Po pije po me ma, pjesë. ta bëj edhe një ta Pije me ta pjesë. ta çmen këtë karin. Çmenu vari kars. Dilo vanera se ti Po shiva. po ma, do ta pi me eks për ty. Ja se ta shiva motrën, mos më Edhe qesh po të zgjyt se shiva asnjë gjë. trans. Ta shiva transin e motrës. Rob kam për ta pi me eks për ty o po më. E i do lek. Po për çka ka hyrë këtu ky? Ky për lek shi bythën e vet. E, më mani karin se do t'ja lej lekët ti merrni ju bytshira. Merrni ju lekët e mia që kam 8 vjet tu, mani karin. Hajde hani A karin. era se ti ke vje, ngel pastaj të marrë merrni lek lekët tu, marr bytshira, lek mos njerëzit, dini nuk jashtë. dëgjoj, s'do Mos lek. mani karin shumë. Se kam qenë unë këtu i herë që kam themelu grupin, pastaj keni ardhur ju legenat e tjerë. A bash pak. Jam unë i pari këtu. O po më, ja mase, kisha shnanë, njau, edhe një Çuna, se po mund na e merrni më shit loje, po se na çau kari. Po qa byth, o plak qa pilli. E Aman ergju edhe i mater. Aman ergju edhe i mater, të besoj galerinë. Ore, ti fire piçka, të digjeneroj unë. Kara mos ta çaj kari në kozak, shkara kozak gojor si. Pse ke i natë, valla, pse ke? Kara kozak bën e gojor, bën e fyt. Po Pse ke, pse karin keni i natë, valla, kur i fusi karin të goja. Po më rriu në erë me ty, ko s'ke me kap në pjell. A kupton, po çfarë pidhi me kap se ta shkatroj karrierën, kam 10.000 veta. Po çuna, po hare shif shamot me ta marr lojën që kjo, po shtojmë në dorezë, po. Shtojmë në dorezë për t'ja më shit lojë, po. Shloni dorezë, o çuna, në dorezë. Shloni më më të mërë ky më po si vjen era gojë se po Bash, shife. por ta fusi Shife më i shia rëp pill ka ik vella. Kujdes, kujdes, kujdes të vret karin ky çuna. Kujdes, kujdes mani karin me dorë se ju vret karin. Keni kujdes. Keni kujdes ju vret ka kari çuna. Myteni më këtë kurvë. Po qa fajri e keni Ja bë ka marrë patron. gojë tit, ja ka marrë goja tit pra ne. Ti bë me e kap unë i dit, e di ky, me fustan do ta vesh. Do t'i jap atë fustanin e kuq. O Ta çuna vesh. keni kujdes se ta merrem gojë pa dur ky. Gjyti ky shkret ja vjen s'ka çfarë me parë. O çuna mos pa leni që ta rëpte motot, mos pa leni që të herë dysh. E që qa motë. Pa i ka e mos, pa i që të floka ka se ljen namë vërtetë, por që ai e ka do vella se ke dy kalamaj për të ri. Je bab Ej, kalamaj. lemër ti kalamajt e burrës shumë. Po s'vjen zor ty është- Gjithashtu. kush Ti me me mu përshtypje në TikTok si o plako je si nata me Alo ditën. çuna s'do me na marr lojën o çuna gjithë Ka bashkë. pjellë some. O PMX. O çuna gjithë bashkë, o NZ, respekt e vlla. Mos pa leni më për çit lojë o çuna. Ja birrë me pjeta e ki shafet. Se kena me dënim. Po u pa shtatet me dalë, do ta mbylli live-in. Jam ta mbyllur për shtëpisë. Vaj ka. O çuna gjithë bashkë, mos e leni. Qif shtam pjell. Se e theve rëpqim. O kry. O kujdes i gjujnë qëtash. Qa pas e që kjo, kryeministri. O pas kjo i kryeministri, rëp. E më zeja, trujtë zoti, kujdes i gjujnë fund. Kujdes i gjujnë fund, pa ne që si rriku jo, që si si Po jam. dakës pra, normale. Dakën e kena Që edhe dëshmi ja morëm gojë prep. Jemi çuna gjithë bashkë, çuna gjithë bashkë, gjithë bashkë. Kujdes i gjujnë fund. Ama të jep me pije por ta heki qafët do por. Kujdes se kanë me gjujtë sekondat fundit. Hamër kar, i marrun giftet e barikars? A i marrun giftet? Ara marrun giftet o legend. O Puna legend. 5000 veta live se morën do të lojnë. Ara i Ti marrun ke. giftet. Ku ti marrën Çuna, giftet, shumë ti marrën faleminderit, giftet valla, do ti rujtë në sot i familjen, kryeministër, NZ-ja, respekte, usër. Pas kanë marrë çuna se s'kan pasur për të shtëpisë ku të linë çuna dhe valton respekte valla. A A E A Futja njëni, ej, futja i mace Nesti. më pa blok, ta plotësosh galerinë më burr. Mace dy aviona, nga Edhe to edhe flight. edhe një dy bole. Mace dy aviona nga to. Edhe dy bole. Luftarak, jo ai i bardhi. Ti ja motrën pidhe. Ej, kush e sha? Po çuna gjithë bash, gjithë bash. Sa e mirë që nga që kjo shqiptare, më që kjo Nina si duka si e ujër të motra. Janë bukaru shqiptarët, shia, rëptu, janë rritja shtetit. Kanë marrë tjetër prerje. Si janë mos si gogole. Kujdes i funin, kujdes i funin çuna, kujdes i funin, amon. O, që të ka bo nonë e motrë kryeministri, ta rujtë sot i familjen. Po pse gjujtë ka shera, do vlla se mos i gjujnë. O, që të kanë bo, ka, ta kanë fut karin. O Renato, të rujtë zoti. Ta kanë fut karin, o kar. Deri në 3 është çak ta fus Ta karin fute goj që karin, ishin 2 ta fute 0 karin. bari kart. Edhe i Vaje lojt karin marron dy. fus karin goj. Ta deri në tre, Në live. a- a la me Ai lojë. sha me ropta që se ma dënimin. Si? Deri Me në tre. mbyll live-in. Po si pra? Deri në 3, 2 me 1 për mua dhe 1 marr unë marroj. Po e more ti 2 me 2 finalja. Po a pa të rrim gjithë natën këtu kari Po jo, kari. jo, hape, o çuna. A je nga le, le, Po le, me le ta X, morë, me çuna, le lojta ta pi me morë. Excel. Le ta morë, le sa është legend, është Futja legend. edhe i mace dy aviona, tani në treshe. burr. Tek Vlla, ky mace e dy ka, o aviona. çuna. Ky ha buk me TikTokun, o vlla. Ky ma familjen o bisha. Unë jam tjetër gjë, unë dalë vjedh, unë kam vjedh në Spanjë, kam shi motrat. Fundjavë disha, prente të shtunë dhe diel, kisha një rast të hanë, të marrë. Disha të vjedhun o plak në Spanjë me nërë familje. Më shifshe me 50.000 vetë në live mundi. A kupton? Para se mi pas 50.000 vetë në live, isha të vjedh për shtëpia. Pa pa më shifshe me 50.000 vetë në live me ato kolumbianët. Jam pjedh nanën, unë jam si maluku o plak. Dalë vjedhi unë, le që thot ky, kam shit, kam bo. Rrëtkari. Rob të moda kam e kam ato Kujti prit tjetër. Hakari. Orania, why win game winner? Orania, win game. I njëjti Final hajdutë që kam round, pas go. Barcelona. A është Orania, gati? win game. O, se të kanë bokë, ta kanë fut karin. Ta kanë fut karin. Malmo. Respekt o çuna, trujt Zoti dhe ty o vlla Olsi. A3 Dediti NZ NZ. Mos është kjo MZ-ja që kjo. Shkatroj karrierën o plak, unë tuli brek të fuskari. Ti të hakarin. Unë tuli brek të fuskarin o plak, Ti prish të rruk virgjin. kokën e karit. Apo ta ka prish virgjin e bys. E, po që kam, o vlla, rri pak serioz me je ke bo 12 vjet burg me qipsha Po më. mirë unë vari karin o vlla. Po ti E. si ke të vetën o shok gyly flok. Le me unë vari karin se unë s'kam bo burg, ke bo 12 vjet burg, më dhas që kam Qa u kujtu kur i bash ta ka lënë virgjin. Ke net me çuna E, tamam, kur i o, thash ta se ka po nek, kaq, e, kaq kur i thash ta ka gojor. nek zhvirgjërinë e bythës, u pre, u kujtu më duket momenti. Po në në modër, nuk jam ajo lloj kategorie unë si ti ju ka. Ale, si ja rob të plak, si më lidhen njerëzit kur talli karin me ty o plak. A di se lidhen njerëzit kur talli Kanë qef karin. më shoku, kanë qef, nuk e di pse kanë qef. 40 Po shiko pika, se Zagut, kene ne po shiko shokë. Zagut. Si po shiko Zagut. A ke pas shumë? Po, Si ja rap. Ku e bytha jote me pas shumë poshër, qia më nxjerr për gjami o plak. i marrat kari. Qia motrën pjell, s'ke prezencë fare. O kari, unë kur, kur kam pas, unë un kam pas makina që kur në karrierën time të parë, o plakë. Shivi polis, shivi polis në rrugë, shivi. Shaj pra, thirri. Ushtria o plak, ushtria, kujdesi çuna. Shko herë atje, pa shko familje. Ushtria me nërë familje. Jo se janë këqij të të rrejnë, o kar. Po shko herë më karë. Do rrejnë gjua me këtë të shkojt bëj burg, o pa erdha. Foli herë. No në motra si lloj të fol me, respekt i tham. Ah, për katrak. Po qa, ti, shka më ka, po ti ke frikë që jara me rripin. Me rripin e sigurimit. Bonas. Hola. Si si bëjnë kosë ku janë trupar. Që i mesi, që i ka si me qenë të pa kozakun, rob. Të vdek në kam, kujdes si çuna. O, që kanë gjujt o kar. O, rob të motra. O, ma, malamo. Djalë trepoj, Olsi. Amar ku e ki ata, o legen. O, që kanë gjujt o kar. O, rob të motra që të kanë bo. E, unë ulën gjujt është i merë ngoj. Ulën gjujt merë ngoj. Shisa që nga shiki gumori mrapa. Ulën gjujt merë ngoj. Ej, policia, vamos, vamos! Isha motrën. Po, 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 po. Po, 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 që të policit pusit të të rrejnë, o ka, s'janë Të këshit. vdek familja po ti fole herë. Po shkoj jam i folë plak, s'kam punë me policinë, s'jam rrotkari, shteti është shtet. S'mund është me tallkari me tallkari me stil, po jam i mi prek rand. O, erdhi autoshiti, Oh, autoshiti. Ha? Një minutë. Qa një minutë po pi birrën legen. Që si po kot. Shefa thikën, unë thashë antar për mu këtë. A ula thikën që mi në tokë. E, e keni degeneruar, plak, e keni shpi, e keni shbornu, e keni shbornu ju rritë sot i familjen o zot. Respekt o çuna, faleminderit shumë. Ju rritë sot i familjen. Si po të që kjo Reni, se që ti shpar, Ro, Ron, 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 e ma, Malmo, djalë Tropojo, Ursi, A3D Iti, Ens, Heja, Alb, Albos, që ky ku, u kë, eja, e, kanë shnjerëzu, uli breket, uli breket, zirë bythën. E, aloja funit, a? O Big Boss na merri loj kundra Ka sa vini policinë, sa rratë kaj, po shpune ka me policinë, no ka, që ku kanë pa postobllok që Po, t'janë. ej, autoshitsi, po jam ty. Ej, a, jam të marrë Audi A6 blind. A duhet ta marr nesër o autoshitsi. ro. O Renato, të rritë zoti vëlla, mos Pika harxo. fare, lem 2 me 2 ro, pika. ro. Jo, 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 maj dënimin, e kena lënë me Tek shajt. familja, po ik se me tek ti loja shajt e kishe. flasë kari mu. Or Ti ti vetëm po do. shajt. Or në gjojë ro, ti debil çun. Ti vetëm shajt, tha kush të po dënimi dhe është shajt Një më. hapë finalen, vari karin. Kari. Shajt i vetën, a është si po i. Po të shajti vetën me pall No, kari. në moto shajt e ka se japone. Jam të loz më rrot kari, po të shavi vetën. Ale çuna finalja, çuna kjo bash. Po unë më do ta mbylli live-in, po unë me këta pjesët kar birra, se na boni legjend. Next. Po të shajnë për kozak, po të shajnë, mos ka gjë, edhe kozak në të shaj kjo unë. Ne na më të fitum si na më shumë veta. E bëjmë kush shaj më shumë ke kozaku se ke unë. Faleminderit, mal, mal, mo. Kush e më në telefon? Me dal nga live-i. Hajde çuna, like edhe share, çuna, like edhe share. Çuna gjithë bashkë, mytja, mytja, djalë tropoj, faleminderit, kujdes. Kujdes sa të hapet. Dalen kurvat për kare e u qifsha familjen. Shife marrë qa brez gjenerate keqa të ardhmë, por shife këtë gocat reja, që që ata mund t'jenë nga 20 vjeqe maksimumi. Shi kurvat, 19, 20 vjeqe, e u qifsha gjeneratën e rëtë. A, mirë familja që qa fëmija të dalë. Ma bom, ka të ardhë koha, sa të bom o kush fëmijë, o bis, ke që do fëmijë, qiu, rëp në bjell. Ma mirë rri pa fëmijë fare. Kur e shef fëmijën, del, djali del Ata pi birrën me e se plako pa shumë fare. rë. Ke Ma, ma, fitu ti ta pi? Në shife, për kokë djalit me ex, për O kokë Albas, denar. si ta shiva modën Albas, ta shiva ras, pa e di ti si ki për ta hup dënimin, pra ne tho. O, ma e ma ti ka, që të bo, hape birrën. Për kokë kalamajve e tiva. Je i pabes, je i pabes. O eri, mos o gjoni shumë. Ashtë i pabes, o vlla. Ashtë i pabes. Ju rritë sot i familjen. Sa hyna me ordinerin, fitova 200 euro gati. Do të me pa tall karin me këtë burra, e kupton? Tall karin fitova dhe lek. E ke parasysh tall shkarin fitosh lek, ashtu a morën në telefon aty thon dil prej ti. Japin urdhën ti do bish. Më vtek familja s'ka pill modër me më dhënë urdhër, po jam të thirri i rëp për i gjë tjetër. Sa lek fitove o legen? 300. Jam Jo, gjithmonë para, 350, më fal. Servili gjithmonë përpara hec. Servili gjithmonë para hec. E ka i këtu edhe me atë tjerë, no, mos e hoqeni ma çuna, faleminderit ju rritë sot i familjen. Lesa e ka bo dënimin legeni. Na mashtrej. Do. Të për nditë. Për ti shia ti varikar. Ja, Se po ishin ti njerëz po në ti isha live, po ishin i 20 rria mijë fare me ik rrier ti me Kledion. Ik rrier. Ishin 20.000 veta në live. Dim! E, ik ik rrier ti me Kledion. Ose ja bëshë me shek kështu, a kupton? Sikur ishin Jo, jo, live. s'kam bë shenja, po ik rrier Ja ti. po jam me shek kështu gjasme, jam i vra, jam i vdekëm. Më rëp te motra, nuk vdesi, unë kollaj rëp, unë aty vdesi, ashtu nuk them. Shi si bakat. Ti shive rëp për dy shpulla, them fal direkt. O plak, o ka jo, kam qenë dy orë penga ti, Shive. puha me noti. Dy shpulla, Pa fal. e ti Fabion edhe shive qatë gjenë. Ose shajëm Fabi sa hamburger para. Sa kena pallka. Si qesh. Është i madh rëp. Është legjend përfundimisht. Kjo rroki ka i pa dashi pa vetën meme. Po më kari, po, po më fitë. Aty vdes dhe Aty edhe takon ai e nuk- për ballë bashkë dhe ta shoh në se po. Si janë të qesh këtë me në familje. Është i madh pa. Rëp ti i pa Është pa. punë shumë të keq ti. Do ta kesh shumë keq përfundimin. Përfundimi jot, shumë i egër. E në atë kë, ka thonë në Belgjik. Edhe në Belgjik ka thonë. Mos e harro. E në atë kë. Tani i ka piçka. Po si me e, si me stil, desh mi vu Kosovart, shqiptarët e Kosovës më sele, si s'doli në Kosovar dhe ta ka. Po jam pjosa mos i kërkoj falje për para. Tani piçka i ka unë, ti do ikësh çfarë do E ka, e ka gej, e ka isha ta vetlla ta gjona, Po, për se lin nam. Ja, se lin nam, i. Lin nam, e që shka ma ta vetlla. Po e, po Se shokun tra të fama i ka. Unë unë që të respektoj më shumë. I se pas ka hy gango, pas ka hy gango me 2000 vet. Rri, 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 t'ja mori famën, rri. Jo, se do jam Droma. Ute me... Po çuna, shpërndani pak live-in, er. Kena 5000 veta live, o fadrome. Vamos, Do të menet me njerëz që kanë audiencë. O kozak, Nuk o do të kozak, menet me vamos. legena live. O kozak, vamos. Vamos, tutos. Vamos, vamos, er, vamos. Vamos, vamos, amore. Vamos, vajer. Vamos. E. A da me me... Ej, po kush e ka këtu? Që ka dhe një tjetër? a? Është kozo, a ky më Kristi. O kë, ka, o vlla 5000 më, më rëp shi shkoj live. O vlla, po kur hy me njerëz që kanë audiencë, merr audiencë, po me hy me njërin që ka 100 veta, ç'a audiencë do marrësh? Po kanë ta më këta kanë pidhën e nënës veta vlla, këta kanë dështues njerëz. Ta s'bëjnë as argëtim as i gjë, valla, nuk rrihet serioz në TikTok, o bisha. Po, i Ke ki pas post. po meme, shia ra përpara. Rap meme jam Ishin akoma. 5000 vete para, këtu, me po mua. ma bëj. Po, i ke- Fare, i ke Lera, gjithë sa i kam ke lënë ma- ty TikTokun o plaku, merri ti. I jep më i çmenin TikTok. Je Po shoku. po valla se po s'ju bënë, këtë se më ndjekin për burr të mirë do mua, po më Ora ndjekin për plaku, se kalla. ora të lumt kari. Jo, ti, kari, Po ti ti, duhet po, fitosh e ke lek o depresion. kar, me ata audiencë që ke ti duhet i qish rap të budalla. Po s'baj lek unë, po nuk jam për Je lek. budalla pra, je rrot kari, të do të me bë milionat. Kanë bë Po njerëz s'ke me as nuk 500. pëlqen servil o vlla, po që servil. Po servil po, po Po servil. jo mor Po, vlla se del Po, boja. Si jo mër vlla mër mër. Pa Fusi harë shkelmin, drejti, mër, pa na shpije. bë. Pa merr Po lekët aty. fusi shkelmin o vlla, më gjë mua. Ore, ore, punoj Ore ditën. gjithë ju ka dal boja më vlla, kush ka Ore, qenë edhe servil? edhe ty të ka dalë boja bashkë me ne, s'po thena ne në një gjë që s'na ka O se na ka ka. problem, mu mos dale boja për servil për djali pa besë. Jo, jo, ato si kërë. Ara Tani i ka, gjova. hape lojën, hape. Me çfarë do lozim? 5000 veta live o fire, ma çove Vamos live. Totos, vamos Totos. Me ka qytë luti me atë, me profesorin. O vlla s'kisha audiencë fare, 1500 veta maksimumi. Po, i ki posto në adresë fake të Por hape posto. lojën, ta gjynë e gift. Hape lojë, me çfarë erdhe? ke? Në parfume. 80 dollar kam fitu, shia rëp. Ja motra me asa audienca ke, a budalla Jepi ti do unë me kurse unë gjyta se gosës 30.000 pikë, A o me vlla. parfume. Po mirë më vari karin e sa gocë, se i meritoj se të ço drejt me Ma i ta vetë. se ishin dy motra, o plak. Sa i... Hajde, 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 vetëm parfume. Fire, vamos. Vamos. A o çuna, ale se kena me dënim çuna. Ej, Kena me emi, dënim. rob, emitoje pak atë kumarakun. Lena më vari karë, se në ora jam Armando Kumaraku, jam me nëmë Saran. Jam Arman, ore, ore, ore. Plakën time, ore piçke. Ore, çi plakën Ore time, piçke. ore. Qa Ore, të bëne, kishe ore? Sarandë, të kishe Sarandë, Ore, të të kishe qaj për Sarandë, piçke. ba, mo, qa Jam bëne, Armando, ore. çi plakën time, çi tash Ore, për bravo, kari. vaj më që do të bëj, ore. do Ai do t'ki famë, ai tash, ore. çakojnë, shku privat rrukojnë, basi i mirë. Krejt Jo, se nuk është djalë i keq ai Armando, me rëp shtëpi e. Çuna bëni follow sa adresa Është fare një të dhe kjo. prototip valla, me rëp Jo, shtëpi më shumë lëmë pa të kari. po se, o, kush duhet të bëjnë vetë, po. Lena më burrë kësë vajlesh, kush e të imat adresë, mo. Po atë... A, si bjerë Po çuna, vetëm parfuma, vetëm parfuma, se kena ne shok rëp ta. Po mirë më çuna tash, jo çuna. Pse vini me këto adresa femesh me u qifsha familjen Ledja. Shaj, ore, Një mashkull do të qifsha familjen. Po si Nana, se si e motër, mashkull ti. gango është ky E kjo fare. si e femën ti si e jem foto, ti je si varikare, si burr në fytyrë. O fire, a je pe numër djali keq që e zi me mu që të ke rënë në qafë. Pranoj. E kam ram qafë kapi. A je A bra, gati? djali keq, e, po kam pas A je shokë. gati për dënimin? Po çfarë dënimi se jam spanjoll ja unë portugalez. A je gati për dënimin o bish me dalë aty në dritare me përtipet mallë? U fire, u padron. A besi tolla në story në Instagram, bro. Jo, s'po me vërtet mu, më kërkoj edhe Madridi mu, po s'shkova se te Barcelona firmosa kontratën. Isha me vërtet unë aty, s'kam se kam qenë fake. E rëp se Po, motra, do të mor është kodë, meme, do i të jam fortë, famoz. është për meme. S'ke qa, s'ka Do pjell të non. mor- Veç unë mund t'ja bish. marr për meme shtit, askush tjetër. O bisha, kupto A ti se pjell, më non. morën këtë ato sonë s'di me lut futboll, morën me mlon karrike që aty vetëm për me thënë se e kena ble Barcelona. O servil, thënë, më vdek familja nëse unë kam interes të fajeri, më vdek motra. Unë e kam Ma se respektuar. s'para hin me mu ki, rrallë hin me mu ki. Jo, vlla, unë me rëp shit kur ka audiencë i iki, rëp, i them.